në studio, lutem. Ai kuptim ne dhe është Po Gent. Po, është ende shpejt të kuptojnë reagimet. Mm-hmm. Por dihet që Macroni nuk priti hapjen e negociatave direkte sot mbazite midis Rusisë dhe Ukrainës për të mbajtur gjithmonë një kanal komunikimi mm-hmm. me Putinin, sot e pat në telefon. Po që mendoj se midis dyja palëve, midis Macronit dhe Putinit, është njëta gjë që është shëtuar gjatë 5 orëve për që në bashkë në bisedë. Uh-huh. Dhe për cilën kam të shpesh që për të arsye dhe Macroni donte një takim kok-kok midis Bidenit dhe Putinit, dhe më të Putinit kon atë që rritë botërisht, që Ukrajina ka statusin e Finlandës, uh-huh. dhe të Suedis, po para se të vëndën të kërkojnë tani të NATO, në vëndën e neutral, vënd pa NATO, vënd pa ARK, dhe me sa po sho në përmedja që i ka përpastu dhe njoja nga Ukraina e marjes e aneksimit të Krimes. Po të shqiptarë cinik, do thoja për jo, të njohë Rusia për ashtu dhe pavarësinë e Kosovës. Po që duhet të kuptura kjo që sa duket Putini ka një net kërkyrë kërkyrë së përtimeve. Në të besoj se të të përashqyë si po hasë një rezistencë të Ukrainës, sinqerisht, beteja e Kievit endes ka filluar. Ai Kevin e ka një sushi japonez, si thua, se ka problem. Kemi prova generale thua. Problemi është Putini është se në mbar bot po shet televizion anti Putin. Mhm. Imazhi i tij po përkeqësohet. Dhe marrjen e Kevit me shumë humbje civile kjo nuk intereson atij. Sepse më tepër që edhe nëse do të vinte një qeveri kukull, gjithsesi do të kishte urrëtitjen e një kombi të tërë. Atë se ka shumë problema ai sepse shikoni Çeçeninë. A kishte urrëti më të madhe ndaj Rusisë në Çeçenisë, besoj se mund të jesh në një vend në globë, ku kishte një urrëti më të madhe ndaj Rusisë sa Çeçenia. Mi, po, shtoj dhe sankcionet si për, më duket pak si overdos kësaj rade. A, kjo është tjetër gjë, po do të them që urrëti që ka një kom nuk e ka probleme, sepse Çeçenia ke shumë më tepër. Në bile dhe sot, për cinizëm, po shojmë rusë tatarë, Çeçenë që të shkojnë të luftojnë për Putinin në Ukrajinë, kështu që nuk është problem kjo. Për mendimin tim, sinqerisht, në mënyrë iniciale, se kishte menduar ku që ta pushtonte Ukrainën përfundimisht. Nuk do e madhë, ai do të thjesht t'i bënte Ukrainës atë gjë që i bëri Ukraina në 2014. Do më thënë, rëzoj një president të zgjedhur protus, Junakovic me revolucion, dhe unë sot të jathe antës mendatis. Po ashtu, sepse flasë shumë për Zelenski, si të thuash, që po merë këti pare të një lideri simpatik, por para kësaj lufte në Ukrainë, Zelenski ishte në Ukrainë, po aq shumë i kritikuar nga media, sa që është rama në Shqipëri. Mos harroni se Ukraina është një vend tepër korruptuar, është në vendin 136 të 100 vendeve të Transparency International për korrupsion të lartë, dhe luftën kundra korrupsionit, Zelenski e filloi duke pikërisht goditur oligark pranë Rusisë, pranë Putinit, që zotrojnë media. Dhe kjo pashu ishte një arsye për Putinin, që të thotë që unë ndryshoj regjim dhe kam kollaj pastaj, ta qetësoj opinionin Ukrajinës, sepse mediat sot kontrolohen nga oligark që janë financojnë nga Rusia. E qartë, dhe në fakt... Nuk është për Putinin, problem për të sot, të se kështë pritur e i, problem sot për të është... Sankcionet. Kjo luft mediatike që përfiton përëndimi. Ai beson të shumë tek porçarja e përëndimit për shkak të Gjermanisë. Dhe Gjermania habitet, sepse ai mendon se Gjermania ndër mbante në dy pika, mbante Gjermaninë edhe ke Nord Stream 2-shi, po edhe ke Swift-i, nuk e shton shpesh, po është Gjermania që bëkon të Swift-i. Le të kujtojmë që dje ka mbajtur fjalimin edhe kryeministri i ri socialdemokratëve